Nuk i ndaloj policis dhe u fut me të kuqe, gjobitet me 20.000 euro motociklisti. Një motociklist është gjobitur me mbi 20.000 euro në Greqi pasi ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Mediat vendase shkruajnë se mbrëmjes mërkurës ai u pikas në zonën e Volia Gmenit, kur efektivët e policisë rrugore që po kryenin kontrollet e automjeteve kanë parë motocikletën pa targa dhe kanë dashur ta kontrollojnë. Drejtuesi i mjetit nuk është bindur dhe është larguar me vrap, duke kryer një sër shkelje rrugore, konkretisht 12 shkelje të dritës së kuqe të semaforit, manovra të rrezikshme dhe kthim mbrapa. Më në fund, ai është lokalizuar mbrëmjen e Saintes në zonën e Megarës, ku arrestuan nga efektivët e policisë të grupi Diaz. Pas arrestimit, drejtuesi mjetit është dënuar me gjob, gjithsej 21.000 euro e 140 euro gjob dhe 150 pikë dënimi në sistemin e pikëve.